E, për sa i përket videos të më përparshme, ju kërkoj ndjesë tanëve se për me pa ndryshimin e flokëve tek bashkëshortet ose të dashurat tuaja, mjafton shikoni faturën dhe e kuptoni direkt që ndryshimin, vetëm kështu e kuptoni do dhe ndryshimin. Shik faturën edhe e kuptoni që ka bërë ndryshimin. E, për sa i përket videos të më përparshme, ju kërkoj ndjesë tanëve se për me pa ndryshimin e flokëve tek bashkëshortet ose të dashurat tuaja, mjafton shikoni faturën dhe e kuptoni direkt që ndryshimin, vetëm kështu e kuptoni do dhe ndryshimin. Shik faturën edhe e kuptoni që ka bërë ndryshimin. E, për sa i përket videos të më përparshme, ju kërkoj ndjesë tanëve se për me pa ndryshimin e flokëve tek bashkëshortet ose të dashurat tuaja, mjafton shikoni faturën dhe e kuptoni direkt që ndryshimin, vetëm kështu e kuptoni do dhe ndryshimin. Shik faturën edhe e kuptoni që ka bërë ndryshimin. E, për sa i përket videos të më përparshme, ju kërkoj ndjesë tanëve se për me pa ndryshimin e flokëve tek bashkëshortet ose të dashurat tuaja, mjafton shikoni faturën dhe e kuptoni direkt që ndryshimin, vetëm kështu e kuptoni do dhe ndryshimin. Shik faturën edhe e kuptoni që ka bërë ndryshimin. E, për sa i përket videos të më përparshme, ju kërkoj ndjesë tanëve se për me pa ndryshimin e flokëve tek bashkëshortet ose të dashurat tuaja, mjafton shikoni faturën dhe e kuptoni direkt që ndryshimin, vetëm kështu e kuptoni do dhe ndryshimin. Shik faturën edhe e kuptoni që ka bërë ndryshimin.